Përshëndetje, përshëndetje, ku jemi këtu me parashikimin e datës 26 dhjetor të 2025. Duket se është një ditë shumë e rëndësishme për nga ndikimet dhe pozicionimet e planeteve, sepse na jep mundësinë për zgjidhur disa çështje problematike që kemi pasur në të shkuarën dhe pikërisht kjo datë është një datë që vërtet na ndihmon në lidhje me takime, në lidhje me vendime që neve mund të marrim, por mos harrojmë se data 26 që përkon me ditën e premte të ditës Afërditës, ku na ndihmon në lidhje me punën dhe karrierën. Afërdita në trekëndësh me Jupiterin dhe në gjashtëkëndësh me Marsin, do të thotë që mund të ndryshojmë shumë gjëra në këtë ditë. Prandaj përgatituni, sepse kjo ditë ka një vlerë deri në datën 7 janar të 2026, ku data 6 është.